dhe pas 24 orë qëndrimi, produkti ynë, pra sapuni shtëpiak, duket kështu. Tani do ta marrim nga kjo kutia ku kemi provu sapun me aromë të rozmarinës. Pra është aromatik. Do të lëm pra kështu të qëndroj 6 javë dhe pastaj do të marrim sapunin që është kursuar nga kjo kutia këtu. Tani dhe ja, pra është ngurësuar shumë bukur. Do t'i largojmë këto leckat. Edhe kutinë do t'i largojmë. Tani do t'a prejmë sapunin në copa. Do t'a prejmë pra kështu. Prim edhe njëherë për gjysmë. Pra është të vërsu mjaft mirë për 24 orë. Dhe natyrisht, tani, këto copa të sapunit do t'i lëm për 6 javë që të kryhet procesi i sapunifikimit plotësisht dhe do të përdorim sapunin, do të shohim vetit e ti larse. Ja, pra një sapun në kushte shtëpiake, bio, plotësisht i pastër, pa substanca kimike, dhe pra do të lëm të qëndroj 25 ditë, pra 6 javë. Dhe do të rikthehemi përsëri pas 6 javëve.